Šumě vrtej, čo je šekný pon titul. Unë ka dështu video me Fortnite, e kina inqezu, do me thonë kejtë e kun kompletu edhe në fund, e kun fshi gabimisht, edhe thash që mos ju la juve pa video, e kun inqezu një video Big Head Free Fire, se kishtja bërë për Fortnite. Free Fire, kështu që më thonë dhe, ishala kam ju pëlqy kjo video, mos pritoni, klikoni butonin like, klikoni butonin subscribe, atë zinë në banal me juar notification sa kër postoj në video, edhe kur vim në live streama, edhe gjitha natin në live prej orës 9. Në mbrëmje, edhe pse ka një shkolla prej 9 deri në 10, 11, ai se cilë rëqyut mund të marrë me në këshyrë edhe bëhet një farloj atmosfere. Kështu që like, subscribe, shio në videon edhe këthemi back në përfundim. Zipline here! Roger. Head there. Enemy nearby detected. Enemy spotted. Head there. Head there. Help me. Thanks. Help me! Help me! Enemy spotted. Enemy spotted. Head there. Head there.
me! Acho que é sempre que é só vídeos. Espero que vocês tenham curtido. Legal, o meu nome é Pro, sama parte deste mundo de vídeo. Fortnite para Juve, tu lhe vês e também estão me joystick ou me tastatura e mouse. Se é como morfar, dourem para Fortnite. Estou chegando tudo com os fundos de CSGO. Já te dou bom a nifar proia. Aí eu nem far, uou, bom nifar proia. Estou chegando para o meu leite. Acho que é sempre que é só vídeos. Espero que vocês tenham curtido. Mas se quiserem me dar um nome, o meu Mu ka thy, nuk e di as vete që shu ka thy, ka pa i gëdhami. Kështu që më thamë dhe shpesu që ka përqy që ka video. Falemderi që keni këshirë video në deri në fund. Mas harën me bo like, share, subscribe dhe shimi në video në tjetër. Peace out!